Unë sonde në studio jam me Akil Kraja, në e ishtë drejtori kabinetit të kuretari të partis demokratike, Zotis Sali Berisha, dhe Renis Gjokën, këngtar, a i që do të hape dhe protestën e ditës të nesërme. me më më brëma, mirë sërdo të. Më brëma. A Akil, unë do të anis me, me, me ty, sepse i keni përthirja shqiptarve që dalin nesër në shesh, jo vetëm demokratët, por të gjitha ta të cilët janë të paknaqë nga qeverisja e diramës, janë ftuar që nesër në orën 7, Do të jetë një protest paqësore, do të jetë një protest me folës, do të zgjasë shumë. Unë do të thoja i që nëjës është një fillim. Mm -hmm. Një fillim, një rruktimi që... Por barimi të... nuk djetë. Që do të mbaroj absolutisht me dhe fund të këti regjimi i cili po e zvoglon, po e të kurvëndin tonë, mm -hmm. jo dhe në terma geografikë duke falur detin, por dhe në terma njërzorë. Sot ne jemi vëndi me numërin... Më të lartë për kapita në Europë të azil kërkuzve, 500.000 shqiptar kanë emigruar vetëm në 5 vitet e fundit. Mm -hmm. Pra po shpopuojmi, po zvoglojmi, po varfrojmi me naftën më të shtrejnë në Europë. Kjo është e vërtet, me këto bordet komunistet të cilat e vendosin shpimin mm -hmm. vetëm për të vjevur shqiptarë të gjithasht e din botrisht. Me koncesione abuzive, si kjo e mafje plerave që po e shohim gjdo dit me skandal të, të tiri një një përgzoj dhe nëncuar nga ju nga syri televizion, mm -hmm. pensionist shqiptarë që benojnë një azit, rezultojnë me miliona euro në fakt të zhvatura nga qytetarët. E pra kjo është një regjim i cili është antikomtar, është antishqiptar dhe nuk ka nevoj të shohim Edi Ramën që bën avokatin e Vucicit në Bruxelles, ministit propagandës Miloševicit, por mjafton të shohim në, në njënë se si trajtojnë shqiptarët në spitale, në shkolla, në të përdiqme të tyre, se si ne povarfrojmi sepse kjo klasë politike pasërojët në kurizin tonë. Kërë që nesër, unë e përsëris në orën 7, gjdo shqiptar, i majt, gri, i djath, krenar, apo i shgënyër, i papun, apo dhe shtres e mes, apo dhe i pasur, pa kërën si ka, duhet të protestojnë për dinjitetin tonë. Shqipria është në rezik, sepse realisht ka më shumë vdekje se lindje, sepse realisht gjëdite më shumë ne paguajmë për një regjim që pasërojët në kurizin tonë, sepse realisht e shojnë me reformën në drejtësi, kriminellët dalin më të fort dhe qytetari gjodit e më i varfër. Kjo duhet marë fund dhe nesër, e ripërsëris, jam e shpres, unë besoj që është fjuim një kapitoj të ri propozitën, Partia Demokratike ka luar një mm. proces të gjatë rrithemelimi, po kështu dhe shoqirja civile, e cila mm. më në fund doli nga një kuapi, nga një paraliz, disa vjeqare, për arsye nga mëndryshme, pengmarje apo jo, shoqirja civile e kam fjallën, kështu që shpresoj shumë që nesër, po e për Shqiprin rrath për Shqiprin dhe vetëm për Shqiprin. Nëse ne nuk jetëm do të mirë në këtë vënd, normal kë nuk do jetë më vëndi unë. Duhet që të kemi një ëndër për Shqiprin, duhet të kemi një ambicje, zhvillimore, ekonomike, sociale, për familje tona, për fëmijët e ta ndryshe, do të përfundojmë dhe ne emigrant si shumë shqiptarë të cilët kanë zjedhur protesën më të të, të mëshme. Dukë e ikur. Renis, ti partijen demokratika, apo të zjodhe partijen demokratika <laughs> të të? Të thëndë të drejten, unë kam qenë simpatizante partiz demokratike që në fëmërinë time, kjo përshkake edhe të historiku të familjes time, pra prindrit e mi e, ishen a i brez e, njerëzisht shqiptarës të cilët dilnin në mërë protestat e mm. fillim viteve në djetë, kështu që edhe unë jam bashkan gjithur atyre, duke ndetur në bisupet e babajet tim, sigurisht memoria nuk e, existon, por e ata më thonë gjithmonë që kam qenë prezent me ta. Kështu që mm -hmm. në këtë në këtë formë po them që ë ka kohë që keni zgjedhur njëri tjetrin. Ke, kemi zgjedhur njëri tjetrin ndoshta. Okej, <laughs> okay, si si u kënga që do të përfaqësonte është një këngë shumë frymëzuese. Është një këngë ekzistuese e jotja, po kam përshtypjen se është bërë një mix me Big Bassin. Tani unë me Big Bassin kemi qenë në kontakt vazhdueshëm për shumë kohësh, përpara se të qoftë edhe opozitat të ishte në thonjës dhe sistemuar tashmë. Ju do të nëzirit jo të, të, të këngën? Jo, ne, ne ishme në kontakt vërshdushëm, sepse Geri kishte Big Basta, pra. Mm -hmm. Po. Aka Big Basta. Mm -hmm. e, kishte gjithmonë gjëra për të thënë, kunder mënyrës në të si puqeverisej, kunder situatës uh, aktuale në vëndin tonë, ndonë sa i jetonë në Zilandën e re. Êshtë një nga ta që ka zhjetur tiki, në fakt. Êshtë nga ta që ka zhjetur tiki, dhe kishtë shumë, po them, po them, lef, kishtë shumë gjëre për të thënë. Dhe ne po diskutonim, ishim kontakt vëshë dhe kishim dëshirë të, të realizonim një këngë të tjilë. Uh, në vazhdimësi uh, gjërët po pigjeshin, mm -hmm. pra po kishim një tekst, po thujit se 80% gati, edhe muzikën ne e kishim ndërko këtë muzikë që u shpalos mm -hmm. këtë ditë, por kishën dhe alternativa tjera. Dhe kur uh, u bë thira pasaj për të, të bërë këtë protesën e datës da, shatë korrik, mm -hmm. atërë me nduam që ishte koha e duhur që si unë edhe Big Basta të mblidhin forësat, të jepnin pak më shumë energji punës tonë dhe të ta konkludonin në kohë në mënyrë që të, të jepnin dhe në një dorë kësaj proteste të datës 7, sepse mendojmë realisht si unë, si Big Basta, që ka ardhur kohë vërtet që të, të protestojnë për drejta tona, me që askush nuk ka dyshim që e, ekonomia nuk është aty ku duhet, pra nëse pysim 10 veta, vërshqisit dalim më shumë se një vet që të thotë jam më mirë, ekonomia, shkollimi, spitalit, edhe unë të ashi, unë jam artist, ju e dini shumë Por mirë. Edhe për... qytetar, edhe Por jetë e qytetarë, jetë e print. Në rrath parë qytetarë, Dhe kjo, kjo ide ka njësur fillimisht duke qënë uh, qytetarë më pas mm -hmm. artistë. Duke qënë se jemi artistë, mm -hmm. a shë më mirë, sepse kemi një mundësi për që atë që mendojnë ndojnë mm -hmm. gjithë, ne ta shprejim në përmjet të artit tonë. Dhe mesajë për cilët më mirë në fërë. Dhe mesajë për cilët më mirë. Shpresoj që të kuptojnë ide në tonë, nuk ka lidhje fare me qështën politike, ne jemi artistë, sigurisht, kemi uh, simpatit tona për një kra Dhe duke që ndruar kësa që po them, mm -hmm. mund të thëndë këtë tjetërën, që ne duham një stabilitet ekonomik e, social, dhe nëse qeveria që vjen, kjo opozitë që sot, vjen dhe bënd të njëtë atë gjëra, ju sigurët gjithë e këtu që ne do jemi Sërish, po, po në balë për të realizuar këngë tjera, pra për të ngritur zërin ton artistikisht, për të shprejur pak nëjsin ton dhe të atyre që ne përfajsen. Oke, okay. uh, ka një shëllim protesta? do kërkoni të rëzoni e diramën me këtë protest, Takil? Qërimi vetëm i protestës e nesër menorën shtatë uhum. është që të mbledhë në një front unik të majtë dhe të djathë, shqiptarë të gjdo shtrese, të gjdo profesioni, të gjdo të shkuare politike gjithashtu, sepse kjo është vëndi unë, këto janë burime tone, kjo është jeta jonë. Dhe nëse ne do të vazhëm gjithmonë në këto logoret e ndare e këshu me rralë, përfitove të mjim, që është në pushtetës kur opozita, a i që është në pushtet, sepse është a i që rritë taksat, është a i që e qërë naftën 2700 lek, është a i që bënë koqesione me pensionist 95 vjeqar, që të gjirojnë vjetra miliona euro, është a i që, që do të bëjë amnistinë dhe është a i që do të legalizoj drogën. E pra në një regjim, ku qytetari, qofti majt, i qëndërës apo i djatë, shtypet në këto form, nuk është demokrati, është autokraci. Kërë që në po, e rri në orë 7, gjdo qytetarë duhet jetë në shesh për një fillim, për një rifillim, për një riekulibrim, për t'i dhënë fund, këti presioni konsistent bjetë të tona, të të përdiqme, që kur delë në rrugë t'i e shikon, apo jo është taksa, papasërti, stres, bomba, frikë, një shok që largohet, një familjar që ka një shqecim, një spital i cili nuk ofron shërbimin që ne kërkojmë shqiptarët janë shgënyër dhe po, nesër është fillimi i një kauze të të përbashkët komtare me qëllim që po, pyëtja juaj është shumë e drejtë për t'i dhënë fund një herë mirë regjimit kleptokratik të diramës. Renis, do të ketë të tjerë kolektë të tu nesër në shesh dhe në qoftë se jo, nuk do tjendë shumë. A ke një mesaj për ata që do të refuzojnë të vinë nesër në shesh? Në shkikrisht, unë nuk e di do ketë apo jo. Shpresoj shumë që të ketë sepse realisht me ndoj që kemi mjetet e dura demokratike që të që të shprejmë atë që populli me ndonë, dhe nëse bojme më shumë, aqë më mirë, është presion më i matë për qeveri, që do të thotë, një presion më i matë, do të thotë që një thirje e mëndjes sa më shpetë, përsa i përket situatës në dohemi. Qëllimi i këmëve si në realizuam është dhe këj, pra që të sensibilizojmë dhe artistë. Unë kam vërrej që si në Instagram, si në Facebook, edhe në gjitha rritët sociale, kam pas solidaritetin e artistëve, të cilët i falenderoj, duke i bërë reshare, repost, e gjitha këto, pra duke i dhënë më shumë i ahon asaj që ne, që unë në gjerën kemi bërë, kështu që shenë dhe para e në të mira. Shpresoj që edhe aty në të rend, vim në një formë demokratike të gjithë artistët, pëse jo, edhe ne kemi ato rezervatona si artist, përvesën si qytetar, që duhet t'ja themi atyre që janë përshtë. Përse me ndonë që e djatha do t'a bëj jetën tënde artistike më të mirë, jetesën tënde si qytetar më të mirë? Jo, unë me ndoj që... Dijon... Apo t'jeshtë e dheja ti i kedi rama? Jo e dhe Nëse një pushtet nuk funcionon ashtu si që duhet, pak të më përbindin e time, atyre, leta zëvëndsojmë, leta shofim që të bëjt tjetëri. Nëse, unë e fillim, nëse a që vjen nesër, mm -hmm. bënd një të gjë, unë thash, unë bashkë me kolegët e mi shpesoj, janë pra shesh. E pas nesër, pas e pas nesër, dërsa të shofim që t'i shka do ndryshoj. Shku që letë rëgullojmë të soqmen, pas e të mendojmë për nesëmen. Ok, a kinë qëfar do të shtoje? Rënisi, fakt, jesh përgjigjur edhe një nga, leta i quajmë, citatet e, e protestës nesëmen, që më duhet mua? Mm -hmm. janë disa intelektuale, artisme, ti malka ndër ata, të cilët pyte me të drejtë, shqiptari thotë shmë duhet mua. E po jo, kur ti banon në këtë vënd, kur ti vjel frutet të këtë e bashkësis, pa kretë ka në e artist, në e në një status social specifik e ripërsëriz dhe për të disatën her, i majt apo i djath, pa kretë si ka kaj nëse e fund fundit dhe uh, ishgënyër, apo i, i, i knaqër, krenar për këtë qeverisje, ky është vëndi jonë dhe kur ne banojmë, ne jemi komshin, ne jemi miq, ne jemi më jetë një forcë politike, sigurisht, për a marrat par jemi bashkombas. Mm -hmm. Dhe nëse nuk e kuptojmë që duke thënë e që më duhet mua, në fakt, i japim më shumë hapsirë ato që kanë interes për të në shtypur, për të në ndarë, për të në lënë gjithmonë apatik, demokracia do të mbetet një miraj, një ëndër, që edhe në 30 vitesh tranzicion do të themi përsëri kur po vjena jo ditë. Që që njësër, në orën shtat, pyetjes që më duhet mua, duhet i përgjemi fare thjesht. Me prezent. Êshtë dëndi duke qënë prezent, dhe duke kërkuar po, dho gari, kush do qoftë, i majt apo i djathën në pushtetin njësër pas demokracia është si një, si një objekt, si një automjet, që ka nevoj të mirë mbahet. Dhe sa më shumë të ketë protesta, sa më shumë të ketë presion, sa më shumë investim në produktet e demokracisë, parlamenti, mm. bashkit, një media lirë, a i termi rje dukimit i pardjeshë, i të, të, të mërshëm, internim, internim, si para 20 vitesh. E pra, demokracia ka nevoj për mirëmbajtje, protestat janë mjeti i vetëm për të rikujtuar e për shtetit që askush, askush, as e dirama, kjo lideri, pseudolideri global, është i paprekshëm. Dhe fundi ti keni për të bidu dhe të shumë jafërt. Nuk ka ku të shkoj. Akil Renis, falem dhe rëgjishtë me mua, Ju falem rëgjithë. dhe shumë dhe juve.